si luajnë për klube. Sepse si na i kemi për shembull 3 mbrojtës që luajnë për klube me 4 e na shkojnë tani luajnë vetëm me 3, ata nuk i mësuar tjetër sistem. Domethënë i shikon edhe këto gjëra si domethënë si luajnë ata në për klubet, çuçi për shtatën, a luajnë me wingers, a luajnë me mrena, edhe të gjitha këto gjëra domethënë trajneri si sot ishim pe orës 9 ne ishim bashkë këtu komunikuar të punu domethënë për këtë lloj sistemi domethënë edhe mentaliteti si duhet me lypna. Po nuk është rëndësia lu me 4 ose me 3, aja s'ka... E përmenu me herët Elvisin, a jeni duke punuar personalisht për ta bindë dhe në lejtar tjetër për t'ju bashkuar Kosovës? Është një listë shumë e gjatë, është një listë shumë e gjatë. A mund të kemë rrisi? Jemi, po me këtë djalin, do me thonë, janë me vite si federata ka punu me ta, ka besidu më falë, ka besidu me ta, ka besidu me familinë të jinë. Djalin në maleshë su konë i gachin për atë kohë, tash ka shprej shumë dëshirë për marrë të na. Na jemi gjithmonë hapur për me rritë nivelin. Po, normalisht si unë gjithmonë këmë thonë, unë në shpresoj si çdo litar e vendosë gjithmonë me zemër, i të vendim si vjen për Kosovën, sepse na jemi popull i vogël, po me zemër në malin na mundu me pasë shumë suksese. Dhe kemi kualitet për të asy çdo litar si bashkohet, dhe me pasë zemërën 100% për Kosovën edhe me rritë nivelin tonë me dashtë këtë vend 100%. Ashtë në listë edhe talenti Bajernit këtë Ibrahimovic i cili poluar në serial? Edhe ajo është, edhe ajo është, edhe atë sa ka një kodë shumë gjatë si federata ka bisidu me familjën e tina dhe jemi kontakte, do më thonë, apancuam. Do më thonë, është mirë? Një pa mënyre, a mund të thejmë? Una është mirë, po tash në malisht, unë këmë thonë gjithmonë, sa nuk e shohë në fush, Koma e gjëmon në adin në pikuj, sepse... Ose kemi botë rrasë kër lejtore është prezentu dhe më pastaj nuk... Mu pun vjen shumë keqë, sepse kjo është një mentalitet si nuk bëmë ndodhë, sepse kumëtarja nuk mund është me zhjithë asë të ose të me zamër, vendosë me zamër. Klubet i vendosë, shkon një Real Madrid, një Barcelona, ose qka di jone. Kumëtarja është kumëtare. Na jena një popull, si kemi vujtë shumë, jemi botë ashtë shtetë, edhe duhet me përfasu këtë punë, këtë shtetë sa ma mirë, si me rritë nivele sa ma nalët për të gjithë bashkë. E në pas një men një popët lumë të rë edhe kërënë. Arse ma duhet a këtë... Shumë mirë veç të shkurt, ndërlidhna me Samirin. Shumë mirë e tha, në qofë se ti nuk e ndjen me zemër përfasusën e Kosovës apo komtorën qështë duhet të aqujna, atere, ma mirë është mësë me pranu heqë. Se nuk është për shambull ti ftuhësh edhe vjeni për gjysmum. A do të akenë shambull lejtarët është posa Mirojkonin i cili në kuën kër Kosova ishte pranuar në FIFA dhe UEFA, vendosi që të vijte Kosova, ani pëse Kosova nuk ishte ajo kumëtarja e cila kishte shumë lejtarë cilësor. Po sigurisht do të me morë shambull se Samiri ka qenë ligën ma të furë, në katërshën ligët ma të furë ka qenë Italisi për tjerë edhe me pranu Kosovën që s'ka qenë asë pranume nuk ka qenë letë. Vetëm ata që kanë qenë futbolista, sepse kjo ke ka sakrifiku karjerën e vetë, sepse kështë e me qenë ma mirë me shku përshamë në një komptori ko është e pranume, edhe kështë mujtë me rritë karjerën vetës, po kjo e ka një me zemër, edhe do të me qenë falenderus, që ka pranu përshamë në orë të Kosova, që kemi pos nevoj mas shumë të qatër, edhe kur nuk ka qenë një që pranume. Ka sakrifiku karjerën e tina për me orë të Kosova, që nuk jemi të pranume heqë. Se shumë aleto me shku përshamë, kështë mujtë me shku në një komptore, si që kemi këtu Shqipëris, që është e pranume për CV-në e Samirit edhe për tarnën e Samirit. Këto do të me respektu dhe mendoj që kjo respekti që e ka bo Samirit, ta që ka këthy edhe në disrespekt, sepse ka orë dhe të një pozit ko e meriton me qenë, se kemi nevoj për shambull futbolistat me karierë shumë të bujshme edhe të mirë, me pos gjithmonë një pos të federata, me ndimu federatës futbolit Kosovës. I kemi ndeshet mitësore, Kosova do të luaj me Armeni për 22 mars në Jerevan. Qa pun të presim nga këtë?